si le sëmbët si ti ketë pore. Ketë pore ti. Qysh mas ki pore si ti pore të më dhëmë. Mas falë si ti pore. Pore ti. Që ti që lembër e shonë tënë, që ti pore. Studente jam, s'kam pore. Studente jam? Po. E ongër bukës? Jo. Pas bukës e ongër? Jo. Që e meri pesera. Pak unë autobusin e landë bukë. Sa më susil zadje se rëzikështë. Kryeministër, a nuk po ki ku me lënë takimin veç në Mala? Pas po, ta brekun se që të me sigurt, se atje mjuhin krejti që të në Maltar së më shërë kërkosh, a i bili edhe këtu të utë në Livis atje mjuhin. Valla mirë, heq, veç ma si po më duhet puna, s'po kam qare. Pa qëre, unë në puna të me të krejti ku më shtin, edhe ty të atë me të shtin pun. Pa i nashtë ta më shtin veç, mali mal, hollë ku flasin. Ja po, e thunë edhe mali full, po... Krejt për talet marim vesh. Vesh kur të shë vetën, nëse cilin për tal. Qëre bre, pa po, kini herë dërë këtë femne në mali. Gili, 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 musën prekse ta dheza njo. Ku po e shtirë këke? Unë e shtirë jo, po në veç veni në punës e du. A thu s'ka pos pare, a një pe kjo tut, ka pare. Sa shkë i plaç këne. Nash! Bësë një vret. Që e kisi këto? Që një dojë të në manë? Shuqe. Shuqe? Jo... Ti që e ki? Kur zhjo për një vend punës jë më dojë? Vend punës, a kur që kanë qelë fabrikat në malë të me punu? Që ti borët? Bore qitë një! Unë e s'kam! Kush më s'ko? Ha, ka e qa jeni ju! Qitë i pore? Unë e s'kam, kë ko! Qitë i... A ko kjo, a? Kë ko, unë e s'kam! Ti ko, a? Ti ki, a? Qitë i pore të tua, këtë pore të tua, ami? Unë nuk kam, nuk moj po... O, ti zëtni, oj! Qitë i pore të apeshel tim! Nuk moj pore... Unë lillet bo... Qitë i pore! Unë nuk moj pore në malë, o, tjo! Qitë i pore... S'kam, mërë këtu, s'kam pore, s'kam... Se mërë s'kam... O kjo ka se kjo është politikë qarë! Politikë qarë? Ti e politikan një, a? Panal bre? Ku bot një bre? A, afëm një, a? Afëm një? Kryeministër? Eee... O, kryeministër? A je si? Mos kështi. Si e gruja kryeministrit? Nuk jam gruja... Shuj! Dej porzi ti lypa paret e tua. A pi qëtë që ta është paret e mija? A ta musha borë këmë barët? Që ti porët e mija të ketë pëpli që pi vëvni? Qa të vami? Që ti? Shka mërë me të porët. Ski porët? Ua, që ti porët. Që ti porët se desha culak lash që tu. Culak, ti qa e pote këto? Kur gjo, vish për punë. Hup, e fiktuj. Kure minister, a pi që të porët e mija të pëplit, a ta musha borë këmë barët e të lash culak që tu në malë? Ua, shka mërë se këni. Dishu! Dishu! Ta shënë të bëj horë ty! Kryeministri s'ka pare! Këtë e mija i ti! Mija!